Efi Vedhes është konsideruar si një nga vajzat më të paraqitshme të programit Përputhen, mirë po duke se ajo vetë nuk ka qenë fort e kënaqur me pamjen e saj. Pak kohë më parish, konkurentja bëri me dije se do të kryente një ndërhyrje në fytyrë dhe ditën e djeshme. Ajo ndau një video ku tregonte se kishte bërë një ndërhyrje estetike në hund. Pre një kohë të gjatë isha në dilemë për rimodelimin e hundës, të cilën doja aq shumë ta kryeja, pas disa konsultash në klinika të ndryshme zgjodha më të mirët. Faleminderit për përkujdesjen dhe që më bët realisht një dëshirë të hershme. Bëhu e bukura e vetvetes, shkruan Efi në postimin që jemi duke e ndjekur.